τελειώσει. Έβη, έβη. Mirëmëngjes. Desha pak drejta orën, lutem. Maj bi, është i sëmur rënd i gjori. Ashtu? Po mirë krye inxhinierin atëra. Edhe ai s'është. Mirëmëngjes, ka shkuar me shërbim në Tiranë. A thres njëri tjetër të të ndihmoj? Jo, jo. Po unë për ata e kisha rekomandimin. Po nëse po vi një herë nesër. Mirupafshim. Si duash, mirupafshim, maj bi. A vash mi shpirto, a vash. Shi, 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 shi. Va, bo, qishte kjo më gjëzja, ha? More, shejtan, shko ande nga kuadri ti se të kërkojnë. E, djeti. Alo! Më dhoshe ku bina. Pa thanë gjatë atë kuadrët? Jo, s'kishte njëri. Po e marrë me mëndë, librez me listë pugje. Nesër në 7 pa në qarek, do të fillosh punë në repartin tonë. Edhe do t'i shtrëngoj ca këto vidat që për drejt ka qëlluar jashtë serie. Po shoku bujar, unë kësaj s'kam shtiboj se kam qëlluar se jene shfuar. Hajt, hajt, se s'ke vetëm këtët. Nesër në 7 pa në qarek, ti esh në repart. Mas pak, kësho i veshur si pandil. Ja, në 7 pa në qarek fix. Planin që ngeni mire, Emil. Po, përpijemi që vëshkërzim. Me gjithse si u raportova, kemi vështirësi. Në shtu është. Edhe u akisha ca me radhe. Ta shti që edhe drejtori. Shton mirit. Shpresa kanë, po. Si do qovë dy infakte radhe, zip. Për punë vështirë të bëtë. E, qartë, e qartë. Pa edhe për të zëvëncuar, tani për tani nuk e zëvëncuar. Jo. Ti e kuptonë, është çështje psikologjike. Sigurisht, sigurisht. Në i duhet i përvishin i vetë punës. Nizet. Dali se ka. Jo, nizet.
Faleminderit. Tani le të kthehemi te çështja e rikonstruksionit të kantierit. Dëgjoj mirë. Askush nuk ka përvojë edhe një uri më tepër se sa ju për këtë problem. Apo jo? Pastaj jeni një grup inxhinierësh të aftë atje. Kam parasysh këtu atë Gjergj Trinën, për shembull. Ka bërë disa studime me vlerë. E rëndësishme është që ju të vijeni në krye të kësaj pune edhe ta bëni vetë projektin teknologjik. Dakor, që shkërzen, vetëm ju e dini se sa të ngarkuar jemi problemet e ditës. Kështu që një ndihmë nga ana e institutit projekteve dhe studimeve do na vlen dashur. Sigurisht, sigurisht. Do të bisedoj vetëm me drejtorin e institutit. Faleminderit shumë. Edhe në natën e një herë. Patjetër do ta gjej kohën. Hajde mirë. Mirupafshim. Shëndet. Jeni respektojsh ta takon. Sa mirë ju dole për para Perdi. Po, si, po, si. Tani vjen të zgjons ministri. Te ministri. Përshëndetje. Thuaj si duash, po do lëz ju atje. Pse? Shkove vullnetarisht në bazë tamam atë kur duaj. Prite kur të na vish në një ditë shef i madh. Mos shumë ka vajtur mendja për këtë thua. Po s'ka vajtur mendja ty ju veten mend të tjerë. Apo s'ti vë dorë në Rivieri. Për gjë për prosindime apo? Ja thash të bies. Ëh, do ja thotë atë. Ai kuna që më ka marrë për sipër, mi ka kryer. E besoj, e besoj. Zbresim poshtë me. Jo, Berdi kafe do ta jap unë dhe do të jap kafe të fort, po tani nuk kam kohë. Do ikësh motori, do vish nga unë. Mi. Do të vish. Mirë. Hajde mirë. Jo, po të rri, rri tani. Hajde, faleminderit. Dreka është gati se po të prisim. Mirë, jo. Ishe nga mamaja? Isha, po së nërë, se s'kisha kohë. Si ishe? Po mi, shka? Papa e këtë në qantë, nuk e di se qka për në porë, jemi pasaj. Po të ndonjë një qikë verë? O, më raftë pika, më baroj di. Dhe e blie një shishë, s'kemi për të mbajtur kalamajt dhe shkretën. Sili qik qanët më duesh. Emi. Ja? Të dalim sante? Dal, ku duhen? Të drita, ka dhe ditlinin e djali? Me rrëm kam provim në mekanikës të rike dhe më duhen një pregatite. Mi herë tjetër shojë më të tjera. Do vejmë tjera si shta ka hije, po ja. Ta hapi gjallën. Mekaniku. Çka kërë mekaniku s'pytër, kërë mekaniku atë. Pa urdhën ti, mos bëni asgjë. Shko e mbyllë. Si urdhën ju. Hajtë. Maje vetën Emil. Oh, buja. Po 100 herë do të thuash për një gjë. Ç'kemi Gjergj? Si në gjë. Jeni mirë. Urdhën. Kemë për të biseduar për çështjen e sigurisë. Po.
përmendje si lirë. Çishto jo fjalë kur doni. Me që keni skica me vete, shkojmë në sallë apo po? Ju po thuaj keni parë? Po jo, kështu të përfunduara si kam parë. Shkojmë? Dakor. Hajde. Këto janë vinqet? Po. Jo është platforma. Kjo është mbi 100 tonë, apo jo? Po. Biga se mbanë? Po do t'i vendosim mbi pontonet. Ah. Po ja kështu, në letër në regull duket mjeshtër, vetëm se nga letër në realitet ndryshon puna, apo jo? Sigurisht. E se janë disa vinqa mbi 100 tonë, të cilën nërmarit e tjera i importojnë. Rëndësi ka strikolift? Jo, se mulla rasi ta shoni i kanë tjerë të huaj. Edhe është më vështirë nga sa duket. Mandej pak vende kanë edhe sa më pak e prodhojnë. E dim që është kafshat e madhe. Jo, që ti themi të thartat në fillim. Jo, e dini që të lashe kemi me rekonstruksion e kantierit. Do na duhen pajisje mekanike të cila do i prodhojmë të gjitha vetë. Ashtu është kërë inxhinier. Po kryesoria sinkrolifti? O, sa probleme tjera do na dalin. Pastaj mos harroni që kemi të lashe të mëdha me ribarimet. Pa tjetër. Të gjithë bashkë. Një fjalë goje, mjeshtër. Po materiale që duhen për sinkroliftin, po plani i kooperimit me ndërmarrjet e tjera të vendit. Të gjitha këto janë, po ta mendojmë se i kursejmë shtetin mbi 1 milion dollarë, me siguri që dikasteri do na ndihmoj. Po të e mos, pa aprovimin e ti, as mund t'ja nisim kësaj pune, apo jo. Nëse përsa më takon mua, nuk do të kurseja, mjeshtër. Më fani, kër inxhinier në linë e arsit e ligës kemi një shmangje. Po. Bëj një mundim, bujarë. Ja, ja. Po mirë në regull, e shojmë në këshillën shkencore, atëherë. Moraj, Gjergji. Ata shokët e dikasterit, më pak të mençur se ne janë që kërkuan oferta nga importi për punë e sinkroliftit. Po, në basë e kanë rënë shkurt. Ose më mirë të themi nuk i njohin sa duhet mundësit tona. Po, sikur të dështojmë. E kemi nduar në njëherë përgjësin e madhe që na bje, si të mos ty. E kuptoj, por duhet edhe pa guxim. Po, po. Nëse, hajde, shkojmë se në baza ja dalim kryo. Shefi planit vinë, qikë. Marrë dhe evidensë në 3 mujorit në vetë. Po? Më falni, a mund t'ju shqetësoj? Hajde, urdhone. Si e kjo nëmë? Kam një rekomandim për punë këtu të kjo. Ashtu? A da shohemi? Ke mbaruar teknikën? Po. E po mirë, ja, do të rregullojmë në repartin mekanik. Do t'jesh mirë shumë atje. Tani, një qikë për strehimin do presisht, ja, po ja. Është një problem që do t'a zgjidhim. Nuk do mërzitesh. Do kalosh nga kuadri tani dhe do bësh formalitetet. Edhe kur t'kesh në një halë të vish sa herë duash, mos kesh t'ur fare. Faleminderit. Ha. Shumë faleminderit. Hajde, Koli, hajde. Si urdhron shoku Emil. Pra kita në zyrën e shoku tretor. Kujtova se mos ishit aty. Ja. Po. Po çfarë nga vetë më gjeni? Në zyrën time, më jashtë në imja. Evidencën. Si u thon? Se ja kështu në tërsi jemi mirë, ne e do një. Mirë, mirë, mirë. Me riparim në disa anive, se kemi punët mirë fare.
Kemi mungesa materiali në atë sektor, më... Po kusht të pyet, më këtori, kusht të pyet, më ke mungesa, po s'ke mungesa. Duhet realizuar të tyhet me dhe mëse dhe pas me e ti përgjigjeq për realizim në plani. Ashtu është. Ndaj, s'dua konstatime. Mas, masa konkrete dhe funde tre mujore duhet realizuar, më s'kemi fjallë. Eru, do më japshin qik tiran 96-83. Sigur do. Se nuk kam edhe gojë pasaj të propozoj që të ti qëta e vretje. E këtë qartë, e më kuptot drejtë. Sigurisht. E ja kështu. Hajtë. Divis. Tira një gjithë. Kisha një lutje shabon një. Ha? Djalin baroj u shtrinë dhe... Jo e dini këtë. Sigurisht. Nuk e kam sistemuar me punë. Po, faleminderit. Mirë, mirë, shko, këllë, shko. Ja të përpijin, shohin shumë ndërë. Falim dhe shumë, thaj. Familia Durani? Profesor, ju jeni? Emil Danija. Sigurdon, po ju kërkohën universitetet dhe nuk ju gjeta. E, për konsultime doja të pyesja pak. Sigurdon. Më kuptonë. Jo, gjatë gjithë këse periude jam shme i ngarkuar, djallë. Po. A njërë kash. Oba. Po? Cili e mili ishte kjo? A i që thot a i kuna është inxinjer shumë i zotit? Nano! Po që bëtë më gjanë, pse lodhesh? Leri ato, Leri. Ate t'pime një kafe. Po ti, për ku? Ja, dalë pak. E të më mosë më nërë, e? E, mirë arqë. Mirë u gjithë sa. A më dhe ti gjushe, po ndi i fshiva ato strinduar të rahatëve të jama. E mirë më i bi, po edhe unë do mërë me diska. Oh, gjëna i takim. Me cili? Po se është kam parë një ditë një djalosh. Kështu i bukur nuk ishte, po ishte tip. Simpatik. Ki kujdes nga ka tipa se di gje shkot nga njëherë. Aman që kredit ti ajkuna? Po e di unë mendoj që ti e vajzë zgjuar dhe një vajzë ti duhet mendoj në fillim fare për jetën. Vitin që vjenë mbron diplomën. Bash me diplomën, fut dhe certifikat në martesës në gjepë dhe e në rejtë. Së më do pun bëhen me plan, tak, tak. O, po si bëhen, ashtu bëhen, po si. Moj, me qëra fjala, kam një të një orin evangjelit, së shala me djali. Babane ka me pozit, shpine ka të ngritur me gjitha, gjokë. Êshtë me kulturë dhe është shumë simpatik. Lëre fare të mua bete, asë më ka shkuar në përmond se mund të martohem. Po pëse si mund të martohesh? Dhe jakë shumë e njëri që se kam njohën të njëherë. O, hajde, hajde, të e koma e to me romantizma, ogec. Më ka me ndu këto 5 vjetë që kam fjona ndi, me ndova se do kesh ndryshu në e qikë, kurse ti ke ngell para guritë nga koka. Me këto mund që ke ti e, pëse diku të përfundoshti në i burrela, në i bajramësura. Pa për hëmë bibliotekë. A, shu, e? Ndërsa, ti po vinë autobusi, ja. Erdi. Erdi. Në pashë. Në pashë. Sa më kishtë e marë malde? Po në kërdi eshim bashkë. Ho? Se pak duken 28 orë ty, pa lugarit e pak sa minuta bëjnë, o? 28 orë... 2 ditë! O! Lire, kaloj më mirë ti, se sikur ka më pak lëvizje. Mirë? Hajtë.
që e do, nëse na shef në një përdrejt dhe shkon i thot babit pasaj. Mirë, më mirë. Ja, e hoqe të dorë. Po, deri kur kështu? Jo, se ti ishim të fejuar. Oh, si kur kemi më pak se të fejuarit, ne. Po, po, gja. Se ka dhe të fejuar që nuk dëshurohen. Por ata të pak të ndalin haptës bashkë. Ata e në kërkim të dashuris? Mirë, mirë. Shiko, i lem shakat, po, digja. Si do qoftë, kjo histori duhet marrë fundë. Mirë. Ulem jote. Projekti teknologjik të kantirit dëtar. Në gjë më rëndësi? Po, si, me shumë rëndësi. Ah. Po, me qënë se kam punuar si inxhenier mekanik në portin e Vlorës, them se e kam më të letë. Besoj se dhe e dalë shumë ba. Pasaj, kjo është një rast që përcakton qëndrimi ton definitiv në si të të ti të sigur është Tiranën. O, oh, jo, të këtë dashme këtë qëllima, lire. E motre, pas ke umë rrugën, ha? Urdhra? Jo, thash mos ke umë rrugën. Jo, kërkoj repartin mekanik. Se ke njerë jeti? Jo, nuk kam njerë. Dua përgjegjësinë e repartit. A, pas ke punën me përgjegjësinë? Po pse ku tjetër mund t'ja jap urdhrin për të filluar punë? Se do fillosh punë repartin tonë? Aha, pse dhe ti atje punon? Po, pra. Dhe pas kam derin t'jem i parin nga shokët e punës që po një. Agim Sula, 182 i gjatë. Gëzo. Mua më quajnë Zana. Zana Bregu. E këzof shë Zana. Faleminderit. Po, s'kam parë njerë këtë rrotull. Po, nuk jam nga Durrësi. Unë vim nga Tirana. Nga Tirana? Po çka këtu për të çuditur? Si e s'ka për të çuditur? Sa nuk po lën gur pa luajtur që t'ikin Tiranë, sa tjerë si puna jote e lën si pa të keq. Apo ke njëri këtu? Jo, nuk kam njëri. Unë vim nga shtëpia e fëmisë. Le se e prish nga ndonjë, po. Ke mbaruar në shkollë profesionale? Aha, kam mbaruar degën mekanike të Politeknikumit. Ushtë dhe unë me zorë kam mbaruar 8 vjeçaren. Se a shkret fare për mësime. Po vetëm për mësime, ma zhe për tjera s'ma haqë qeni shkobin. Ja ku e ke përgjesi. Qa jo me? A morë unë dhullë vazhdo punën di. Qi drejti, ku e gjedhe me? Ashtë punëtore e rejla di. Me su i shifin i sa doni, po me dorë se mos e nget njeri se ju mori drejti. O, oh, hajde në punë! Ha? Më falni. A du? Jam ingjineri të Lirselikës. O, ju vejeni, e? Më ka folur ka që mirë drejtori institutit, sa do thomë drejtën një përfëtëronja të thijë, unë. Mi përja që rinia. Uroni. E jo, falenderit. Falenderit. Si të danë. Ullë. Ullë, ullë, ullë. Jo, falenderit, nuk do të ullëm, po është koha që ju të dilin nga zyre, por thash se ndoshta në bazë dite mund të fillojnë nga njëja e kam tjetë. Oh, ka një shpejtë, e? Po? Nuk duhet të ju shqetësoj edhe ju, po në qovë se mund të caktoni do njeri tjetër të më shoqëroj për mbas dite? Që është ajo fjallë? Dhe të shoqëroj vetë. Keni marrë për si për një detyrë të vështirë, po me ndimin tonë ma me mërë një do të ka përstëni. Mariana, jam në komitetu. Mirë?
Коли, jemi keq me dyrën e kran. Po bëjmë po ju dini çka më ngua Marina pesë. Kam dërguar inxhinier deri në Tiranë për punë, po shikoj ti. Por vesh. Duhet të bëj një çek. Është pas mund të bëj. Me gjithë qef do u kësha dhe në gjërë qëtëri në të shoqëronde, po aji nuk ndodhe të. Jeni i martuar apo beqar? Beqar. Jeni i ri, keni ëndër edhe pasion për punën. Do keni që mësoni edhe nga inxhinjerët tanë të vjetër. Me gjithë se duhet thënë se ata vërtet kanë përvoj, kanë dhe një uri, po dashur pa dashur është mësuar edhe syri edhe veshi me rutinën edhe punën e përdiqme të kandjerit. Edhe unë kam nisur të vjetrojmë të dritim. Kurse ju nga gjithdo pikpami jeni i ri. Keni gudzime dhe vullnet që jasho në sy. Që që së bashku... Ju faleminderit. E kam përnderë që jam bashkë autor me ju. Besoj se do të kemë rast të mësoj nga njohja juaj, me që keni pasur mundësi të shikoni dhe shumë kantiere jashtë. Pa tjetër. Kam dëgjuar se ka filluar ngritja një sinkrodikti. Shojmë se që mund të bëhet, sepse unë praktikisht nuk kam qënë për këtë. Mirë, po ju e kuptoni pozicionin tim. Po mirë. Tani sinkrodikti do të përfshim në rekonstruksion, apo? Po, sigurisht, do t'i japim një dhënd. Të gjoj, Lirë, ti e djalirie dhe ke t'arë në përpara, po do më dëgjosh një këshilë që do t'i japim plaku. Kyçi i suksesit çdo pune që ndron dhe të këqënërit me kam në tokë. Se mund të ndërrojon gjithë natën e gjithë ditën, po puna është sa mundësi konkrete kam për t'i bërë realitet këto andra. Me mirë si Petriti i komshivet, pas ushtrisë e kaloj tërkembën nga Tirana. Ti kena duhet jam bush është mëndjen babit, ndërhy për mua. Të pak të në mos shkoj unë. Kështu edhe shpina mbaj, edhe nga puna nuk ike. Se violina është e diti, po e letla. Amin, anë a falë, në basë edhe për vangjelin bëhet më mirë. Po mos t'ikim të dy, edhe atë nuk besoj t'a bëjnë shumë. Ma kena që thua. Ti di që babi nuk të falë në të gjëra. Sa do që të mos falë pra baba është. Këm gulli ashtë si ajo pika e ujtë, brenë gurin, jo më prindin. Lirie? Mirë. Santa? Po nuk vi dot Liri Santa, se ka ardhur Ajkuna dhe do shkojmë deri diku. Nesër, ha? Po të paktën shtyp për pas nesër. Mirë, mirë, mirë. Do më nda. Do më thënë do vi. Liri, natën e mirë. Kam bëllu, lëve? Jo, e pak. O, kushka... Se jeti, mirë? Mirë. Ma njëri? Se kam parë? Mirë është. Më duke se do t'a emra në Elbasan. Po, njëra njëra. Elbasan një kushtë, pas dërës është. Po, ama mund t'a lini dhe në Tiranë, e? E, mirë, ata që i kanë vendosë këto poni, di më mirë. E, na që përnu? Mirë, mirë. Ta bëj një kafe. Po, pas për tove. Po edhe fjalla jote peshon. Mund edhe të ndryshoj balancën. Të pak të ndryhun tira. Tu me vajzgë, kur ishte punë për të dalë jashtë shtetit, ti vajte me vrap prapa të jo. Pse zvete dhe të ashti prapa të jo? Po pse njësojesh, mos bëj krasi me kopë. Unë këtë nuk e bëj dot. O bëhet pak të më për mua. Në si thua ti.
të ha turpin e bukun? Pa, më në babi si kur je i vetmi, po sa njerëz e bëjnë këtë punë? Punë për ta. Unë këtë nuk e bëj dot. U trema, e? Se që kujtove ti? Ku po ikim? Konvikt. A pojmë rrugën bashkë. Vërte? A ti pijmë të nga shina. Mirë se duash. Se që ke diçka të veçanti, zanë. Gjitha tyre qunave e kërjurë zemë. Ashtu? Edhe mua më pëlqenë shumë. Janë djemë shumë të mirë. Sidomos bimi. Kush moj bimun lula? Si të lakë shuti? Se ke pasi e ka unë nësit lullë. Zana, që më bësh nesë është e dje? Kujdi unë, si zakonisht. Do ngrije më vonë sa erë të tjera. Do bëja të punë shpije, kurse mas dite nuk të kishtë të fenë. Do vish nesë të më shofësh nga arët e qiklizmi? Vërtet? Për shumë mirë atërë. Për shiko se mos dalësh i fundit pas ka. Edhe i kemë. A më lejnë. Maskara! Unë kujtoja se ti më respektoje, më mbroj, dhe unë besova, unë qava halin, kurse ti? Apo me ndove se më kluash me mua si pas qefit, se jam njëri pa njëri? I poshtë. Pardon, mira, koma nga shërbimi? Gjerit pak në të telefonosh për djalin, të shko shkollë, pyesësh për të. Po ti e di më që kemi shumë punë. O punë, jo si gjithë njerëzit. Opa. Mi sonë bojrat e ujit. Sua po si. I kanë bërë ti dhe mami. Sa i madh je babi? Po, vash, vash më derdhe kafe. E pa ty në shkollë nuk është hiç në rregull ky. Pse mo? Për alçie jam unë. Po si, po si. Mami është mësuese dhe i di më mirë këtë punë. Prandaj ta djesh më shumë. Mirë? Lira? Ika. Gjeri ju më po të presë? Miru pash. Mirash. Ç'kishit? Ç'është kjo? Një firmë, kërë inxinjerë. Për pjesë të sinkroliftit jo prodhoj me koperim. Isha në Tiranë dhe ditë sigura në vijë, por më mund të kjo, shkresa. Kje dinit bërë prej kosh. E se mos vetëm të halë ka mund. Ja, ordrot, ti, dete dhe unë firmat. Po si e thonë fjarës ku shkanë kumë dhe ku ti pjenë dhëmë. Ora, Sim. Tu e naftarit bët gati për të tyrë në kantjerë. Nuk shështu. Në Tiranë të kova i lirin. Po ja kishit dhe ndryshet e tyrë në projektimin nga që kishin biseduar. Kur ka 100 mëndje, njëra duhet vendosë, apo jo, edhe kjo më takon mua. Agim! Agim! Po, mjështë! Po niso të gëtësash, më vjallë! Hajë, shpejt! Shka, vëja? Që kemi kërë nxinjë? Keq me planë shumë.
Si edhe ato nisat, më duket mua, nuk kanë kuptim në qovë se nuk realizim tregusit 100%. Oh, oh. E këtu tek ne nuk ka fjallë tjetër që nga më gjithë gjithë ndak. Sinkrolifti, sinkrolifti, sinkrolifti. Po nuk në e ka fajnë sinkrolifti, kërë inxinjer. Sa vështirësi, ne e kryojnë vetë vetës. Ja, për shumë, prakse 5-10, që po prodhojmë sot, ju në keni dhënë qelik 80 mm. Po kjo do të thotë humbje kohë në të rrimë dhe humbje materiali. Ose nuk e dini vështirësitë e furnizimit, prandaj. Mund të ketë. Jo, faleminderit, nuk e pi. Mund të ketë, po ka dhe plot njerëz që paguajnë për këtë punë. Pastaj urdhrat e punës po ndrohen nga sot nesër. Lëm përgjysëm riparimin e janie dhe fillojmë një tjetër. Mire, ose kuptoj këtë punë? Mirë, unë e kuptoj që kemi edhe të meta në punë. Mund ndaj edhe era që diçanim hallet së bashku, po e shoj që s'ka ngjë interesi sot. E lëm për një herë tjetër këtu motor. Dakor, e lëm, çfarë do të them? Dakor, më kryeqëndrimi, diskutojmë kur doni. Ose kuptoj këtë gjë. Ozana, hajde këtu. Po kjo qaj pati? Nuk e di. Si nuk e di? Nuk e di, më vëlla. Se që keri ju? Leje, leje, se kam prish fare. Ta them pas taj më në pejtër. Stop! Vira! Në regu, kontroloni valvulën tjetër. Kallon, ata. A, inxinjer, shka ndodhë? Asgjë me rëndësi, po kontrolojmë funksionimin e valvulave. Faleminderit shumë për kritikat në mbledhjen e sotme. Po, nuk thonë kot. Shoku i mirë nuk lër as pa të ndihmuar. Pavarësisht që e paske kuptuar ndryshe nga që folje në organizat, unë këtë qëllim patëm. Po, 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 dhe qëllime ndryshojnë si pas njerëzve. Se në kush e ka syrin të lafdia personale, të karikja e shokët. Këtë bëj samë shumë buj, me samë pak të lashe. Nuk është burni kjo, grumullohen gjera për të shprazur mledhje. O lejse, se cili gjukon si pas kokës. Dhe si pas kokës festen. Po të kërkoja në telefon. Pse? U bëra me rak. Mos është e parë. Po nuk do të hashe? Jo, jo, nuk do. Të bëj një kafe atë. Nuk dua asgjë. Me sa duket pas ke patur prap të lashe sot. Po sigurisht po djesh në krye. Edhe po të kesh të bësh me disa si kesh trina. Po pse të mos vlasë e tani që po jetë në puna mirë me sinkroliftin. Po dhe ty, së të pengon njëri që të bëshme shumë saj. 24 orë t'jeshtë në vëndin tim, pisa të imë ndryshe bashkë pas te. Me gjitha të unë them që... Lutem shumë, po dhe mledhe kam bërë në punë, s'kam nërmën bërë mledhe dhe në shpita. Unë duha me gjithë shpirë të të ndimoj. Ma që sa mundëm dhe sa di. Po t'i smi të regonë kur halet e tua. Jo, mirë. Mirë, dhe mirë. Ta-da-da, ta-da-da, ta-da-da.
Babi. Ha? Për rajnë qajtë ngrotë. Mirë. Bjerët. Qëfar keti? Hiq. Mos e i një pa qef? Jo, jo. Bërë kena? Qëfar ke? Ba, unë duha të të them diqka. Qfar? Kam ardhonje me një djallë. Qfar, qfar? Dua një djallë, babi. Ti ke patur ka që rastet të shkëqyra dhe nuk ke pranua. Ti ke thënë shkolla një herë, baba. Edhe propozimin e punit që të bërë jajkuna. Pra nda e refuzove ti? Po, nuk mund të martohem do të ashtu, babi. Po, kush në që nga kjo djallë? Ilir Çelika si. Inxhinjer mekanik. Më babi e ke patur dhe student, një ndër më të mirët, bile. Po, sa student kam patur unë. Po, që kur kështu? Ka gati një vit, o ba. Bukur më pas ka punuar i studenti im. Babia ishte djalin dershëm. S'pas kam arritur unë do të njohë ty për një jetë të tërë. E si arrit e dhe një është jetë për një vit. Po mos më ndoka i shumë, o ba. Po ja unë vetë a thash. Ti vërtet i munduar të bësh për ne baba edhe nën, po. Si do qofti, duhet më kuptosh sa të vështire pata. Më e rëndë është kjo që ke bërë. Kujtoja se do kishe më shumë besim të kunë. Më shumë respekt. Se do kishe mundësi të të ndimoja për të zgjedhur çështjen e të ardhmes tënde. Si që duhet. Erti u rritet është e skema nevoj për baban. Të është i... Kam do mirë, baba. Mesh me shëndet, baba. Dhe shqafën, baba. Si ta marrë këtë rëfimin tëndë? Si një pendim? Jo. Po si e deri? Si një ftim? Po thash, o babi, ne jemi të bindur për njëri tjetrin. Në qoftë se do të ishte dakord edhe ti. Do me thënë, deri këtu ka arritur puna. Unë i fundit. Bukur. Juve keni kohë që e njëni njëri tjetrin. Të shti dhe unë dua kohën time. Sa? Sa të më duhet. Dhe deri atëhere nuk do të takohesh më me të. Po pse kështu, babi? Pse ne di unë? Mendimin tuaj mendoj ta
kushtes. Më duket më logjike. Shumë faleminderit, mister. Shumë kryqinje, të lutem shumë, më dhe një fjeni këtu. Kjo është prapë motorin. Kurse kjo është kresa tjetër, ka arë në... Kjo është e ministrisë, do të afirmos në zyrë, këllit do në presisht në zyrë, vjetje nuk vënohën. O, kryqinjer! A, e me siguri për problemet e rekonstruksionit bisedoni apo? Po. Mjeshtri më dha disa mendime shumë interesante për normativën e shpëndarjes makinerive. Është burri ndershëm, është zanatçi i mirë, po zanatçi ama. Vërtet ka të bërë disa racionalizime me vlerë, po mbeten brenda të saqjeve të mendimit të tij. Disa prej tyre i kemi përfshirë edhe në detyrën e projektit. Mirë je? Faleminderit. Mjesh me inxhinierin? Ëh? Mirë se dikasi. Të tham gjë apo? Jo, për çfarë? S'ke marrë vesh gjë fare ti? E po mirë, ja po të uroj unë atyre. Urime për shtëpinë re dhe ndasëm. Kalo edhe nga kuadrit të marrësh autorizimin, deri. Faleminderit. S'ka gjë. Shumë faleminderit. S'ka gjë. Vajzë, shkëlqyer. Ke hedhur gjë? Po, prandaj prandaj erdha ti kërkoj. Po mirë, hajde shkoj nga zyra dhe bisedojmë më shtruar. Zana. Uaj, da. Shkini. Çfarë pas ke vlerë kështu? Mora ca filxhan çaj për shtëpinë re. Që nga pak të trash. Par dje në qendër dolën disa filxhan më të hollë dhe me filet të arishë shumë të bukur. A mi se filxhana çaj. Me gjitha të fikzosh. Faleminderit. Urdhra. Do të vim dhe nga shtëpia. Mirë se të vini. Mirë tafshim. Shoqë, të lutem, a e pakat fletjere? Pak të më për edukat në pak. I lutem shumë linit qëtë. Qëfar kishe me atë vajzë? Po ti qa dote? Ti gjoktu, atë vajzë lërë ratë. Ik me që nga trimi mafë. Ska zgje për trimëri këtu. Po të them dhe njerë atë vajzë lërë ratë. Na! Falenderi, Sami. Ti mora unë një kamerë, pafshim. Zana, për ike, unë se kam punë. Mire, da, mire. Ti të dilën dojshë në shpinare? Po, këtë jo në kështëm nga dilën në mqesë. Po, patë e në nevojmë, lajmë ra, ha? Mirë, falenderi. Ika, miru pafshë. Miru pafshë. Ete. Gjimi, ku qënë ke prakshtë? Burzova dhe nga bicikleta. A, inxhinier, më thanë se je këtu ndaj erdha. Ata të uzinës dajti njoftojnë rri. Njoftojnë se i kanë gati ingranazhet. E po, shqyqyrë më në fund. Ky është maketi puntonit, e? Po, këtu vendoset shtrati. Po. Do transportohet deri në vind vendosin, pas e pontonet shpohen dhe mbyten gradualisht. Do pontosit, po. Kurse shtrati detyrimisht dhe vendin e vetë. Po. Po kështu në rregull duket, po shohim konkretisht se dizi i dhon fjalës, jep një parë hyn në vallë, jep një mijë e s'del dot më. Nëse vazhdoni, vazhdoni, mirë. Mirë, hajde. Tu ja tjetra. Erdi. Shoqe, mos ke nevoj gjë për amal? Ka marrë të bashkë me qimin, di mojnë për plaqe. Nuk është nevoja. Po të pak të nëzje lek të cigarën.
As para mal nuk ndo. Simo, the. Sot ndihem shumë se çdo herë tjetër që jam e vetme. Fare e vetme. Po pse ne s'na quan fare ti? Biles duhet një maune dhe një cistern me ponë që t'na qerasësh gjithë. Edhe ble shumë karike që mos trim në kam. Jam t'kam sjell një dhuratë. Është një arri që mundu që bën fotografi. E kam qytë shumë se kam pas shumë frikë u kam qeni vogël. Po që? Ashtë qitë plak, po ne të nga bëjnë nga një fotografi. Hati, hati. Hati. A bërë që eshtë qikë, mos dalim në mërzitë. Gjergji, ju kërkon urgjentisht kur inxhinierin kapitenin e portit. Se si shpuna? Po flitet për një avari të rënd tani e spesa në lundrim. Vazhdoni, ju kërën, vazhdoni. Gjergji, është njoftu dhe? Po, është njoftu. Kapitin Adriatiku, kërë inxhinjerit, flet. Jo, jo, ishë kërë inxhinjerit.
Jo, mos u shqetësoni, po marrim gjitha masat, ktheheni shëndoshe mirë në port. Më kuptuat? Ju kuptova drejt, çon kurinxher. Çka ngjarë? Tani ja pezë ka pësuar një defekt rënd gjatë ndryrimit në aktin e ligës. Ç'mendim keni? Po pse pikërisht mund duhet ja mendim? Po ju jeni konstruktori, sa edhe defekti është konstruktiv. Ani e peza, inxhinier Gjergj jam. Ju lutem sqaroni këtë defektin. Kemi një avari të rëndë në aksin e ndërmjetëm të motorit kryesor. Mendoj se defekti vjen nga thyrja e aksit të ndërmjetëm. Për këtë duhet hapur kapaku regjismindës. Prandaj kërkoj ndihmën tuaj, sepse edhe koha nuk është e mirë, ka erdhë det në drejtimin jug deri 6 pallë, si më kuptuat, Mari? Dëgjoj kapiten. Ulin në minimum gjirat e motorit dhe vazhdoni lundrimin. Ne këtu do rakini për çdo nevojë. Ju faleminderit inxhinier Gjergj, ju kuptova. Ndershmërisht ta them që nuk e kam dëshiruar një gjë të tillë, Gjergj. Nuk po e kuptoj. Po nuk ka asgjë të vështirë për ta kuptuar. Ti kërkon të bësh gjëra të bujshme, të ndërtosh anije të mëdha e punë të tjera aksisoj. E di si e bëndi, si puna e atij që fryhet e fryhet e fryhet dhe pastaj e pson si tullumbaci. Edhe më vjen keq, po 100 herë kam thënë, edhe si e pror, edhe si koleg. Mirë po ti në tënë se në tëndën. Defekti është i rëndë. Është jashtëzakonisht i rëndë, ata kanë mbetur det hapur për mua. Është skandal i dashur. U ka ndodhur dhe kantierve më të mëdha se ne. Ore, u ka ndodhur, nuk them se s'u ka ndodhur, po kështu kërkon ti ose vikosh ti? Mos pandes se kështu do ta kalosh rradhën edhe me sikroliftin të dështofshin? Më pas se po ta them, ti vërtet ke ëndra të mëdha, Gjergj, po vetëm kjo nuk mjafton am. Sot në teknik, sidomos në teknik, vendos shkalla e njohjes, po edhe mundësitë konkrete. Po pse si pandeti se nuk isha në gjendje unë të ndërtoja sikroliftin para teje? Unë jam e kam tokë, nuk pluderoj. Çdo gjë ka kohën e vet. Ja, pikërisht këtu ndajemi ne të dy. Ti pret që të vi koha, kurse unë përpiqem të fitoj. Po, duket. Prandaj edhe ngutesh, kërkon të pluderosh edhe rrezikohesh. E merr vesh të gjitha rëndoj mbi ekonominë apo se merr vesh Gjergj. Pastaj të lutem shumë, çku sur kemi ne që të bëhemi pjesëtar në përgjegjësinë tënde. Edhe më fal, po ta them troç, po edhe ndonjë shok në ministri, edhe merr dhe jashtëzakonisht keq këtë mendim ka. Prandaj, vëri gishti kokë sa nuk është vënë. Ku kërkon të dalësh jemi? Te sinkrolifti? Mos do që ta lëmë në mes? Ta lëmë në mes, do. Ora edhe të duam ta lëmë në mes, duke lëmë dot se i hym kësaj valle dhe do ta shpijem gjë në fund. Po puna është që të mos ngutemi se do të thyejm kokën i parë ti dhe pastaj e unë që firmosa fillimin e punimeve gjithë. Të lutem shumë, pse se thua troç? Pse kapesh kaq shumë te sinkrolifti ti? Ku kërkon të dalësh? Të shtyn ti. Ti më drejtohesh mua si kur jam unë për hetusie dhe jo ti. Ashtu? E po dëgjo atëherë. Po ta them në daci shok, në daci koleg. Merë si duash, s'ka rëndësi. Urdo. Jo vetëm shkenca, por dhe shoqëria ka ligjet e saj po ai të forta, të cilat po si njohë dhe i zbatove si që duhet, e pëson në tisa jo anija tje, në mes të detit. Prandaj, mos u ka pas ti për t'imponuar pikë pamjet e tua. Jo, Gjergj. Unë nuk jam njeri i tillë që të shfrytëzoj rastin për të dinxhir nga hundët të gjitha. Vetëm një gjë po të them. Ministrin jam i detyruar ta njoftoj, nuk kam se ç'bëj. Sigurisht do përpiqem që ta lehtësoj fajin. Megjithatë, se si do i vej fundi kësaj çështje nuk e di. Thank you.
besim, si duket mas drejbarim. Fjodoran kryetar, Fjodoran, ju numshin kraft kryenxhir. Faleminderit, a i ke ato grepat e mia aty? Pikam. Mi sill pak. E kam pasion tjetër për shkim. Je bukur shumë vredar. Unë e gjej kohë dhe targa në jere shplodhem. Ashtu është vërtet. Edhe unë po të që pasur mundësi do të vinja më shpesh. Po, po shteti ka punë, dalim çdo ditë dhe dyra tre. Ja sot, po diskutonim për SMT-n. Kam mbetur pa drejtor. SMT-ja ka punë, qelon ajo, qelon bujësia. Ashtu është, ashtu është. Na duhet njëri i përshtatshëm mirë po akoma. Po sikur... Ha? Ke ndonjë mendim konkret? Po e kam një mendim, po s'di si do ju duket juve. Por kë ke fjalë? Për inxhinier Gjergj Trino në Shokullon. Është kuadri zoti, është i afshëm. Gjergj? S'ko dita në shoj duke. A, jo, jo. Gjergj është me të vërtet kuadri zoti, po... A bide me ty, Emil. Nga shoku shkëllëzim ka mësuar se keni propozuar master ndaj ti për atë defektin e anijes peze. Ashtu është, Shokullon. Unë propozova masë edhe për vetën time se pandeja, se faji ishte yni. Mirë po, komisioni anketimit që studioj çështën thellë nuk në ngarkoj me përgjësi. Kundrazi, për inxhinier Gjergjin tha fjalë shumë të mira, prandaj edhe ju a propozoj, Shokulluan. Po. Inxhinier Gjergji është konstruktor i talentuar. Shumë. Pastaj e keni edhe për Gjergj Byros Teknologjisë. Neve na than krah, Shokulluan. Po, duke u nisur nga nevoja juaj dhe nga interesi për gjithë, shumë prandaj po. Po. Po, sidoqoftë propozimi nuk është pa. Shikoj. Do bisedoj me ato shokët e komitetit. Në rregull. Çu? Në rregull. Do t'i hedhim nganjëherë to edhe ti. Qatë ka dorë? Rëse e vrabat të dreqin. Po bicikleta? Po su bëj merak, se kam quar të bicikleta gjiu. Qa bicikleta gjiu, mo pse pëso gjërë? Po rëzova. Vrabat dhe dorë. Si urzove, buri dhe o, si urzove. Zgjo, parë zanën me edhe nga shëtitori e curilave. Po pëstaj? Ishte taj tipi nga mrapa, mo. Orgimi, po është të treta herë që qikoj nga pasë. Tipi që vdicu. Qa ti bëj kësaj, se ti shë për muaj e kësha regulor unë qefi. Iki. Qa ke ndërmën të bëshmë? E, qa ke ndërmën të bëshmë? Iki ndera, fund fundit unë e kam pasen. Gjo, merë dhe urimi me vete, se ke të kthesa. Nesër kush e di se ç'do të na bësh? Morë, kur do të vësh mendi? Ne me buk edhe ti me burr. Mos mirënjohës. Jeshtër, unë nuk jam mos mirënjohës. Po zana nuk e lë dot vetëm si njeri pa njeri. Po si për ditë mjeshtër, janë ndërin, s'ke se shban. Gabim të malë ka bërë, djali, po se përshërit më, eh? Pim një kape. Ç'bëre për projektin? E mbarova. Urime. Dje u miratua në mbledhjen e sektorit. Po kam një farë dyshimi. Pse? Po ja, par dje erdhi në Institut Gjergj Trina. Të kujtohet, kam falur. Po. Nuk më pëlqeu fare projekti. O? Ngul këmbë për vendosjen e sinkroliftit. Çfarë është ky sinkrolifti? Po ja, si ta shpjegoj unë.
është një lloj platforme metalike që nxjerr në mënyrë të mekanizuar anijen në tokë. Ma më duket interesante. Jo, ashtu është interesante, por është vështirë për të realizuar. Se dëgjoj Brikina, kyçi çdo suksesi në punë qëndron tek të qenurit me këmbë në tokë. Se mund të ndroj unë gjithë natën dhe gjithë ditën, por puna është se sa mundësi kam për të realizuar këtë ëndër. Nxitojmë tani sa po vonë? O Liri. Ose kur mos shkonim fare në festival, shkojmë diku tjetër. Kam hallin Ajkunës. Që më duhet Ajkuna kur të kam ty në vete? Pa hapin i shkrit ose u fama. Ishtë bërë hataja sot këtu. Pse? Ishtë Ajkuna. Ta njësa po iku. Ashtu, o? Shkon po më në gjumit se të për të tatë. Hajtë keqe nena, për kujdes sa është pa qefë. Mirë mbrëma. Si e, babe? Ullu. Pa të ndaluar që takohesh me të. Ju sot jeni takuar së bashkë në festival, po. Unë s'ju kam premtuar se do të ndajem me të. Pastaj nuk gjej asnjë arsye, o babi. As ju s'më keni dhënë fakte që të më bindni se ai se meriton dashurinë time. Ka verbuar dashuria, vajzë. Dashuria e vërtetë s'është verbëri, baba. Je pora. Kush ka këtu, zgjedhë me këte. Dashuria ka verbuar njërës më të mënë që se ti, vajzë. Ashtu është o babi, po. Ju akoma s'më këni thënë se është kishe ka i Liri. I dashkir me të nëmëruar, ati. Një. Ta të mund. Dhe gjë këtu më rikëna. I dashur i zjedhur i zemër stande. Ka ardhur me shërbim këtu. Ka ardhur përkohësisht në institut. Kjo do të thotë jeni se mund të shkoj përsëri në Vlorë. Në qëfar? Do të shkosh pas? Po. Kam sakrifikuar një jetë tërë. Do të të bëhem bëjsh të ashtinë këtë mosh. Kërke në mirë, Ajkuna, duesh të shkon të pasporit saj, sepse ashtu duhet. Po ti, pse? Pse? Ti ke patur kaqe kaqe raste njëri më të mirë se tjetri. Pse? Do të më kërkosh edhe ti që të ndërhyj për të. Baba. Mos vallë këto shpresa e mbajnë atë që të është bardisur ka shumë ty. Jo, babi, ai nuk është njeri i tillë. Pastaj, pse i shikon gjërat ka i si? Të lutem, mos e kërkoj një gjë të tillë. Unë atë e dua dhe nuk mund të ndahem prej ti. Atëherë, shtekoj që të vazhdojmë të bisedojmë bashkë.
Jo. Nuk më merë mendja se ti do t'jesh e lumtur kur të mendosh për vojtë jetime. Kene ardhur, inxhinjerë? Se ju si gjithmoni i përpikë, profesor. Përpikë mëria në orar është detyrë elementare, inxhinjerë, por për një specialist ose shkencëtar është kriter vlerësimi. Ja, për shembull, me që ishë antar i komisionit të anketimit të Anijes Peza, më bëri pështypje jashtë zakonisht të madhe saktësia e logaritive dhe e projektimit saj. I tha shoku Shkrizen, se inxhinier Trina meriton të paktën atestimin e bashkëpunëtorit të vjetër shkencor. Keni gjë tjetër? Jo. Mirë. Pritni pak jashtë. Ta shumë zhgënjur, shok. Pse kuptoj? Si aspiron të bëhet shkencëtar një njeri që nuk njeh thellësisht lëndën e tij kryesore profesionale? 6. Për mua 6. Në fakt, mes 6-s dhe 7-s ishte. Por, me që është drejtues një kantierës dhe me shumë të lashe, të dishte si fyëse në ota 6. Lëshime, shok. Lëshime. Unë me nëtë mos bëgë mas një lëshime. Sepse mediokër si kuj, pastaj arinjë të zhvasin edhe grada shkencore. Kjo s'ka asë një dobi shkenca jo. Gjasht. Kam 15 vjetë që me kantierin, me shokët, kam lidhur gjithë jetën time. Edhe kjo nuk është gjithë letë. Ju duhet më kuptoni, shoku kryetar. Pikërisht tani që mendoj se mund të bëj diçka, ju... Çfarë? Ta si ta them... Po, nuk jam i prerë për të qenë drejtor. Jo, vërtet, se them për të bërbisht, më kolloj bëj një projekt tani, se sa të artoj një relacion zyrtar. Për në i lutem, më lejoni punoj aty ku jam. Se unë... Hapëra, në zirë e shkretër. Më falë një, po ju pysë. Kush e ushtiu në mend kandidaturën time? Kush na ushtiu në mend? Puna jote e mirë, gjaq. Të faleminderit. E kuptoj, po nuk e bëj dot. Mirë, dhe të mirë. Do me thë nuk u bërë i madhin që njerë. E pa shtë bësh? Ja që erdhe me fjallët e mija. Me gjithë se ma akuzohen për shpirë drepati. Unë për vete isha i bindu. Maketën e fontanit e ke gati, të më të skafë. A dënë? Po. Ika. Miru pash. Miru pash. Hajë mirë. Erdhe për takimin, e? Fani për gonesën, po sa po mbalova provim në partë gradë shkencore. Me sukses. Po sigurisht me sukses. Ajtë urime, urime. Parim dhe, me gjithë se prodhimi nuk lëkoj gjithë përgatitës. Nështu, e. Më fali. Lute. Urdo. Po. Po e qartë, shtesa e prodhimit është nevojshme, po. Po, po. Edhe pas qënë në specifikimit këtu e kam. Po. Po, po, kuj do të ngarkojmë të shtesë prodhimi? Të gjithë kanë të lashet e tyre. Mirë, do të bisedoj dhe me Nestin dhe do t'ja përgjigje më vonë. Mirë u pafshim. Tjetër halkë. Më fali, gjundër hyjë, përse është fjallë? Për ato pajisjet e elektrovinçave, i kemi shumë problem.
Po mirë, në i gjë nuk e marim do të përsipër, ne? Po. Po mbi planin edhe pa shkelur cicin. Po kuptohet, që ku shkelizen, do së vërzojmë i qik, po, dhe sa janë ka i të nevojshme? Janë shumë të nevojshme. Po mirë, bisedojnë edhe me kolektivi, edhe pastaj të konkretizojmë se që pjesë dhe të prodhojmë. Me kolektivin e bisedojmë ne, që ku shkelizen, po, për detyrën që kam të akon të di, edhe mundësit edhe rezervat, kështu që i sentime e marrë që danil. Po mirë, dakor. Shkojmë atëre? Shkojmë. Urdhëm. Dhe si antarë i drejtorisë do e marrë shtypë përsi për drejtim në aksionit. Edhe i duhet përfunduara brënda tremujorit edhe jashtë planit. Brënda tremujorit? Po, është detyrë, ka ngarkuar dikasteri. Dhe ta marrun përsi për? Po, sigurisht. Apo do të marrësh përsi për drejtim në kantirit? Po, është e pa mundur, Sheku Emil. Është një volum punë që se përballojmë dot. Nda ju lutem shumë, studiojni dhe njerë. Nuk kam se çfarë të studioj. I duhet përfunduara brënda tremujorit, thash. Sikur nuk e diu që nuk është aq kollaj sa në letër. E po unë nuk marr përsi për një detyrë që nuk mund të bëhet. Më çuditë dikasteri. Po si mund të jap një urdhër të tillë? E po ja që kanë harruar të të pyesin ty. Shiko, nuk të thira këtu për të diskutuar detyrat, po për të ngarkuar detyrë. E po ky problem duhet shtruar në kolektiv. Për dënë mëndje i vetë me ti, po ja që këtë radhë nuk është nevoja, duhet të punë. Ashtu? Ashtu. Po unë... Ata më vjen ke gjithë shokë shu të cikletosur, po ja që kështu e kanë këtë punë, inxinjerë. Dikush duhet të urdhërojë, dikush të bindet. Edhe puna me sinkroliftin preta, po nuk është aq urgjente. Pastaj ju jeni i zotit, ta raciononi edhe kohën, edhe punën. Qartë? Urdhëro pjesë të detajve për pajisjen e elektrovinçeve. Inxhinier! Mos ka keq kuptim apo ndonjë gabim këtu? Jo, jo, nuk ka asgjë të tillë aty. Po kryeinxhinieri na i paraqiti si një detyrë që mund të arrihet në aksion. Derisa thotë kryeinxhinieri, ta bëjmë atëre. Si ta bëjmë? Edhe ti që ke për llogaritë drejt këtë kështu? Po si mund të ndryshe përgjegjësi aksionit? Apo nesër dalum në pengusi kryesori ty. Ti të paktën duhet të më kuptosh. Në radhë të parë ne të dy jemi komunistë dhe nuk na takon të flasim kështu. Unë mendimin tim e kam të qartë dhe ta mbroj deri në fund. Po kjo nuk është punë drejtë që e mori. Ne po bëhemi vetë pengesë për punën tonë. Punën nuk do ta pengojmë. Vaporët do t'i riparojmë dhe sikrolistin do t'a bëjmë. Por aparaturët, ato vinxave do t'i bëjmë se diku duhen. Po sa kemi takatin? Po pse mi thua mua të gjitha këto? Mirë më mirë, ke të drejtë. Po nuk më merr të mendej që kryeinxhinieri i kantierit të merrte përsipër detyra në ty. Do paktën të bënte një llogaritë të prafërt. Po jo. Ai llogarinë e ka bër. Po e ka bër në kurisë të sikroliftit. Agimi, është gjytur për të paravarinë e Likës. Njështë nështë duhet dhjerë në të fatë, e Lika e kanë grënë keshë. Po ty shtu desh pa bombula. Kishte defekt kompresori. Pastaj unë jam zhytur për qefi, jo për punë. Landi, shpejt të vishet. Zito.
Ik mërë ti. Po të rama? Më ngri u qaku. I tjilë është agimi. Pra në është ajo. Dhe e duha si djalin tipë. Dhe ma merë mëndja, jo vetë mundë. Jo, ti e ke marrin atë kohë. Ai është njëri shumë i mirë. Dëgjota, po, ti... Po, po. Edhe mua më kanë ndihmuar për punë shtëpisë. Le që po të kishte dashur kryeinxhinierit, kishte flakur jashtë me atë që bëre ti me makinën. A lën fare këtë bisedë? A e gëzuar? Gëzuar. Shiko kush erdhi. Sa zor që më vjen. Pse këtu s'ka asgjë të keqe? Projekti mbeti e kishë, si pas kam lejtur fare mendime të tonë. Ju keni mendime dhe qëllime të mira, inxhinier. Por disi të para koshme. Do të shtrim këmbët sa kemi organin apo erë. Dakor, dakor, po pse ti lejnë vetës pengesa nga koka e nga këmbët, që kur të kemi organin më të madhë, mos i shtrim do të pastaj. S'pa ju këptoj. Po ja, nëse do ku i thatë, duke ti para koshme dhe kërpon shpenzimet, më thatë, pse të mos i lejnë vend të paktën për të ardhme? Mama. Mama. Zot mare. Po ver? Atëre dy vera e ndopi raki. Qofte dhe fërges. Po mirë. Nëse e vërtet është ka që do mos doshëm për të ardhme, do ku i thatë. Atëre pëse nuk e parashikuan dhe ty në projektimit? Duhet ishtë të marrë vesh me njëri tjetërin, si do mos ju specialistet më me përvojt kanë tjerit. Për këtë këtë drejtë. Po, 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 shkaldokimi për sërit 300 milen. Për mendimi ti më shpenzimi kotë. Sinkrolifti e për me liverdi punë në tyre. Të nxjerrësh nga detja anijet e vogla dhe të mesme me shkallë dokimi, do të thotë punosh si mkonet e udës. Mirë, po sinkrolifti juaj ka 500 tonë kapacitetin. Kush tha? Kjo është vetëm faza e parë. Më vonë do ta bëjmë 1000 tonë. Çfarë? Stresohet? Po buja. Mos na ka fajin lirë për këtë mosbesim. Unë prapë jam me mendimin se duhet vetëm një shkallë e madhe dokimi për ndërtimin e anijeve të reja. E ju admiroj për ëndrat e guximshme, inxhinier. Ëndër? Po pse ëndër ju duket prodhimi anijeve 500 tonëshe? Na ka kostuar 3 herë më lirë se që mund t'i blinim jashtë. Dhe pse duhet mendojmë kaq shumë për riparimin e anijeve dhe kaq pak për ndërtimin e tyre? Më falni lirë, po duhet t'im kreti sinqert me ju. A jo, mos e druani as pak, inxhinier, se debati pa sinqeritet nuk ka vlerë. Por pavarësisht nga mendimet e njëri tjetrit, detyra e projektimit... Detyra e projektimit? Përsëri detyra e projektimit. Si do qoftë, nesër do të dëgjojmë dhe shokët e tjerë në mbledhjen e Këshillit Tekniko-Shkencor të Kantierit. Po këto? Mos u mërzit, Tomi, se do të rregulloj gemci ty. Do të njoft me shokët e pallatit, do të bëj një kasolle të bukur. Oh, sa gjëra do të bëj unë ty. Gemci? Po ti këtu? S'më pranon mami në shtëpi. Se? Po jam u babi. Unë zjam u shamedje për tjerit shkollës, ma falë të këtë qenë. Sa ti bëj një kasolle? Po ti e di që mami lodhe qumë. Se përveç punës, jemi dy burre që presin prej saj. Kurse ti në vend të shlodhesh, e mërzit e lodh më shumë kështu. Kur më thot për në një punë, unë e bëja, babi, po që ta gjej vetë që duhet të bërë, si jam gotë. Pastaj mami thot dhe për ty që se ndimon. Të drejtë ka. Pasaj ti e di që kam patur shumë punë. Kështu thua gjithë fundi, babi. Punë që e njësi do t'ja bërë. Po shtetë e mund. Ja, po më ledhin këshimin familjar dhe di që të regulojmë. Sa mirë zgjidhen punët kështu, po ti s'ke e shumë po të rish me ne. Pastaj, dhe kur vjen në shtëpi, mendjen të klibrat e vaporët të të. Erdhët bisedojë.
Nuk kemi çmise të rish. Dëgjove ti, dëgjova dhe unë me mbledhën e këshillit shkencor. Apo jo? Si bashkautor do të vendosim bashkë se ç'do të bëjmë. E po mirë do të bëjmë një përmirësim, një ajustim të vogël. Në mbledhje nuk u diskutua për përmirësim, por për dy koncepte fare të kundërta. Ne djalosh. Duhet të llogaritur edhe sinkrolifti. Se merr kaq seriozisht, lutem shumë. Kështu ndodh kur diskutohen projektet, ka mendime të ndryshme, po sa mendje ka. Unë mendoj se ata që kundërshtuan projektin kanë të drejtë. Ashtu? E po mirë. Mund të bëhen dy variante. Shumë mirë, të shtrohemi dhe të saksojmë gjërat. Nuk kemi se çfarë saksojmë. Unë perspektivën e zhvillimit të kantierit e kam bërë të qartë, edhe problemet që dalin gjithashtu. Pavarësisht se sa janë kuptuar dhe konkretizuar në projekt. Por ju keni firmosur detyrën e projektimit, edhe projektin si bashkautor. Shikoj inxhinier, në fund të fundit un kam hallet e një katieri për mikrye. Kurse ju që paguani si projektues të ngulëshit këtu gosht, e të sqaronit që në fillim të gjitha. Edhe jo vetëm më thuash tani se kam të drejtë sa për gabimet e mia, por vetëm për të mirat. Jam gati të mbarë pasojat deri në fund. Ndoshta gabimi im kryesor është se pata shumë besim në njohjen tuaj si kryeinxhinier i kantierit. Mos spekuloni me detyrimet që kam ndaj jush si zot shtëpie. Sepse në fund fundit edhe spekulimi ka një kufi. Sa për të qenë korrekt me ju, po ju them se do të raportoj me besnikëri në drejtorinë e institutit për gjithë çu bëj çu faktu. Edhe nëse do të më besohet riprojektimi, do ta bëjmë me dikë që të mos ketë në kokë hallet e një kantieri. Atëherë nuk kemi që bisedojmë bashkë. Hajde, urdhër. Faleminderit. Nuk është projekti parë, se po qashë shumë ndryshime. Është një variant tjetër ku kam pasqyruar, po thuaj se të gjitha vërejtet që bënë ka tjerë. Ju kishit të drejtë, inxhinier. Po mua ma kishte bërë mendje dhalë tjetër kush. Edhe ja tani po paguaja raci. Ratë parë është kantieri, vlajdashe. Kantieri. Ne shkoj me dhim, kantieri mbetet. Dhe s'dua që nesër ata që do vinë pas nesh, të na mallkojnë për këtë. Inxhinier Bert Rora, miku i ngushtë i Emilit. Thoma, të lutem parakaloj pak motorin. Pas e kështu sotëm? Asgjë. Po të të nga dhe vatë në besinë? Jo, po vime të një shumë në një. Ka marit asë të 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 një. Se fikemi? Ishte kënge bukur. Ma ka të në kasetën një shok. Klute në fike se nuk e doro ka ndot në bërë shumë koka. Më qërë ke këshuti se të pyta dhe që parë? Asë që. Shqyqyrë që e përë zëmë ngur të erë dhe. Të pritëm bro. Po nësot para drege isha nga shpia. Gjitha vetëm gjyshen. Ndenja sa për ta qetsuar pak. Se qa kishte gjyshe, unë e lash mirë. Po qirë të faqet nga turpi, se kështë në ruar beban për fejesën tënde. O ma kokë që ke dhe ti, e? Po funde o mirë kësho. Me sakrifica. Se kështë si unë. Me lëritje po, mërzitje po. Ti s'ke pse anko është vangjilin e ke shumë të mirë. I mirë, pra shumë i mirë është vërtet. Diplomat po,
Korrekt, po. Delikat. Po e pa. Është edhe i ëmbël. A që i ëmbël sa ta sjell shpirtin majtë hundës. E di që më shkruante? Ha. Se s'kishte nga t'ja mande dhe ishte detyruar të pranon të apartamentin e dytë. Edhe për të më ëmbëlsuar mua dhe imbjen, ma ishte bërë fush me lullë si në një 15 vjeçar naiv. Prandaj nuk e do ti. Prandaj të rathon. Njën vete tje? Nuk të lejoj të adishe. Ti s'duj të lejoj vetes. Më qafre, qa thua, qa në të vdalli që? Di ma zite ku shkove me motorti. Nuk të jap logari ty. Shiko punën tënde. Na të duat. Dhe të kem shokjete. Po ti, maj. Ti që ke gogja burë, që plase sa e more, që brodhe Europën me ta, që të do dhe të mba në plëm të dorës, si s'ke turp, maj. Si të vjen turp që e drast... Tensioni që ka rëzikjet e sa. Ka mundësi të shopak? Po si. Falem dirit. Nuk kam në një rëzikë. Ca i lashe dhe do të kele. Inxhinjer, puna shkon për të faqet zez, po shtu e drejton aksionin? Po përpiqem me sa mund, pastaj 108%, nuk është për faqet zez, besa. Nuk më duhen përqindjet mua, më duhen pajisje që kërkon ministria, apo do të na nxjerrësh gënjeshtar para zëvendës ministrit? As pak, po me do njerë dëshirën së përputhen me mundësit, pastaj mendimin tim të kam thënë qysh në fillim. Ja, po ja, këtë thuaj, do që të darë fjala jote.
sepse mundësit janë, po mungon dëshira. Prandaj edhe nuk ecin punën këtu për mos bën një fjalë akoma dhe më të rëndë. Ju mund të thoni çfarë të doni, po kjo nuk është e vërtetë. Atëherë pse nuk interpreti punimet me siguranim ti, përderisa nuk kemi afate për të? Pse nuk shkorton ato procesin prodhim që ka propozuar inxhinier Qasi këtu të shkurt? Sepse asnjë nga ato nuk duhet bërë. Sigurisht ka akoma shumë punë të lashe për të munduar. Kurse shkurtimi i proceseve do të thotë skeli teknologjisë, prandaj cilësisë. Mirgull, mirgull fjalësh. Bap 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 bap. Mirgull për të fshehur të vërtetën. Ka mund t'i plas më aptas? Ti kërkon që unë turprohem para udhëheqjes t'i kasterit. Kështu? E po në regullat e re. Ti e këkollaj. Ishë më mua dhe meri vetë në dorë frenet e aksionit. Tregoj e sheshti se sa i zoti e. Se për bërë planën letër e për ma zoti me nava është këkollaj. Provoj e vetëm një ditë të zbatosh t'i këtë plan, e pas e kërkon nga të tjerë të zbatojnë qdo ditë atër. Të është kërkuar ty aksioni, edhe ti do përgjesh gjë në fund. Do vëndjeni edhe partit. Hajmil. Jemi keq me aksionin, mjeshtër. Po shoku Shkëlzem thot se ju vetë mort për si për të detyr. Adhe nuk e përfillët fare kolektivin si që porosit jeje. Po mirë, kush u autorizoi juve që të mireni me punët e mia dhe të na krijoni keq kuptime me dikasterin? S'besoj të kemi nevoj për autorizimin tuaj të shkoj të qaj hallin komitetin e partisë. Ec! Emi? Mirë, shiko. Te pako dhe qësh mamas nesër. Qështë dhe? Një kek. Edhe shiko, mos arro t'i thmës. Do t'ja shpirë shoferi, se nuk ja shpirë, do t'ja me zënë për në punë. Si si ja shpirë? Shkosh dhe ratjet, mos i bësh një vizit mamas? Për çka për të quditëm? Se të mos quditëm njerë. Me po jam i zënë kam punë, thonë. Mua betë. Kur ishte babaj gjatë, ishte gjithmonë kohë. O, oh, babaj, babaj, babaj. Lëre më qkret nga ti të karanë, lëre të qetë. Do mos të se tani se kjero të vëllë. E, ashtu është, se kam me nevojnë. Hajde të bijem tani se pastaj vjene dhe më zjerë gjumë ti mua. Qovë se të bezis më të fletë. E, mirë, jetë. Lëre se shkjë. Nuk ka nevojnë të vëllë. Pa, sa jam mërzishme e bërë. Edi, po unë që ditëm se plasë sa morë. Se isha budala, prandaj. Po mos më bëj të flas tani ti nxjerr të gjitha se këtu i kam, merresh apo s'merresh? Po nuk po të fyj. Po më qen qira fjala. Po ta kujtoj se u lidhe me mua për interes. Se kishe nevojë për përkranjen e Timetit që të bëje karrierë prandaj. Shule zërin, ule zërin. Se mjaft kam heshur, po mjaft kam dëruar një herë. Mëllë më gojën, mëllë më se u bëm objekt nga dëgjuan gjithë komshit. Po si kësaj tre më shti. Ke hatruash maskën, po ja që unë të njoh pa maskë. Dhe mallkoj ditën që u martova me ty se ma nxive jetën, ma nxive. Gojën, më dhish. Tërt. Mirë më bërë. E meritoja. Adelin! Kthehu, Adelin! Kthehu, të lutem, Adelin! Janë gjëra që ngjasin, Adelin! Kthehu, të lutem! Gjerusalem. Ja, këtu është doku i that, kur në të ardhmen do të riparoj më vetë anijet e mëdha që ka dhe do të ketë flota jonë. Ky është singrolifti, i cili do të përurohet këto ditë dhe që i bën fare të panevojshme shkallët e vogla të dokimit të variantit parë. Kurse këtu është parashikuar shkalla e madhe e dokimit, e cila jo për riparime, sesa për ndërtim anijesh. Zona që shikoni
është lënë bosh për rritjen e ardhshme të kantierit. Varianti dytë, i zbatuar plotësisht, e ka përzenë kufirin e financimit. Vetë se projektuesi nuk do ta kapërcejë këtë kufi. Thashë i zbatuar plotësisht, sepse në fazën e parë nuk është parashikuar doku i that. Por si të qoftë, vendin e ka dhe do t'i lidhur teknologjikisht me pjesën tjetër të kantierit. Kurse shkalla e madhe e dokimit, jam i mendimit të ndërtohet qysh në fazën e parë, për të pasur qysh tani të hapur në shkëlqim. E për këtë po ju thoj. Sipas nevojave të ekonomisë vendit. Po, bashkautori nuk është dakord me ju. Bashkautori i variantit parë? Po. Të cilën ju sot e kundështuat. Pse e bëtë këtë? Sepse nuk u thellova në njohjen e problemeve të kantierit. Të mendimit të specialistëve dhe punojësve. Por unë mbështeta vetëm në njohjen e mendimit të bashkautorit dhe bëra një punë teknokratike. Për këtë mbaj përgjegjësi të plotë. Edhe kam bërë autokritik në mbledhjen e kolektivit të institutit. Po ju lutem shumë, kjo është fyrje. Inxhinier Emili. Po si që nga kështu, profesor? Po më qetë. Më qetë. Ta dëgjojmë një herë, pastaj nxjerrim konkluzionet. Vazhdo, djalë, vazhdo. Desha të theksoj se me përurimin e sinkroliftit, varianti i parë u vjetërua dhe u tejkalua para se projekti të miratohej. Kaq kishë. Më falni. Po neve të kantierit jemi më të interesuarit nga të gjithë që të kemi kushe sa më të voliqme pune. Po të jemi edhe një qikë realistë shokës, të jetojmë me situatat, me halet e poplit, edhe një qikë më respekt për njerëz të ti, ju lutem shumë. Ne do i përballojmë detyrat pa kërkuar asgjë të tepërt, me mobilizimin dhe gatishmërinë e punojësve tanë. Të cilët kanë qenë kundër variantit parë, apo se shkështu? Ka në një që kërkon qiqëran hedhë, si do qoftë unë jam për variantin e parë, me në një përmisim të vogël. Unë jam dakord me shokun e mitë. Investimi është i madhë dhe i parahoshim. Pa më basisht nga dëshirat, për ne akoma nuk jemi përgatitur për ndërtimin e njëve të mëllë. Profesor, ju të gjojmë. Eshti për arsye moshe dhe shëndeti juve do të më lejoni që unë të flasë ullur, ndërsa unë nuk do t'i lejoj vetëstime që për arsye moshe të mendoj si që menduan disa shok të ashti këtu. E ka mira i inxinjeri ri atje. Po. Pa mërësisht në një vrejte që mund të kemi për projektin, a i foli drejt, shok. A i foli drejt edhe me kuzim. Nuk ka, shok, kur veprat që projektojmë edhe ndërtojmë, shikojmë e perspektivë. Kjo do të thotë se i kemi shërbyer mirë ekonomisë sonë. Për kundrazi, një teknologji që vjetërohet shpejt, sa do që në duke e lirë, ajo i kushton shumë shtrenjt popullit. I kushton shtrenjt edhe nesër i bëhet ferë në përkam, sepse e pengon zhvillimin ekonomik dhe teknik. Mirë po, shoku u shkrizen është një qiki mirakosur për kufit financiar. Deri diku, keni të drejtë shoku u shkrizen, sepse juve i dini më mirë, halët edhe punët që duhen bërë. Por edhe unë, ama nuk themi që të bëjmë luks të madhë për ndërtimin e një vepre edhe të lëmë disa vepre të tjera që janë paj të nevojshme. Por ama më falni, jo sot të ndërtojmë një vepre edhe nese të themi që bëmë. Pa mu të përbaloj do të një punë të tilë. Një kantierë si pas projekte që në paraqiti këtu pak më parë dhe që e mbrojti më aq fanatizm shoku Emilia dhe ndonjë tjetër? Jo, shok, rasë një mënyrë, jo. Ja, disa për logaritje, i kam bërë ashtu shpete-shpete dhe që e vërtetojnë të tësishë këtë këthashë. Pjesa më e madhe e fondeve këtu të hargjohen për dokun e thatë, dhe nga eliminimi i shkallëve të voglet të dokimit të cilat do t'i zëmënësoj sinkrolifti. Ndërsa, pjesa tjetër, jo vetëm që është e voglë,
fare vogël. Por edhe me rëndësi shumë të madhe për perspektivën, shok. Inxhinieri Liri ka menduar mirë me Niko Qirlek, i ka menduar drejt gjërat. Unë ka që kështë. Profesori bëri këtu një argumentim të sakt dhe shkencor, kështu që unë nuk kam se ç'të them. Vetëm se duhet të përgëzoj inxhinierin e ri Ilir Çelikasi për punën e mirë që ka bërë. Përgëzim e inxhinier. Faleminderit. Dëshiroj të them se për variantin që u miratua, ndihmesën kryesore e ka dhënë inxhinier Gjergj Trina i kantierit detar. Sido që zyrtarisht nuk figuron si bashkautor i projektit. Po ku është këtu inxhinier Trina? Nuk bën pjesë në këtë këshillë. Dhe nuk na është rekomenduar. Si do qoftë, i lumt edhe inxhinier Trimës. Ashtu është, profesor. Atëherë diskutimin e mbyllim. Edhe sot më dhatë një mësim të mirë, profesor. Po edhe ti studenti jemi, jesh, Krizo. Sa të rojmë, do mësojmë nga njëri tjetëri. Po mua nuk më del nga mendje inxhinieri i ri. Djalë i aftë. Ja, të tillë njerëz do në përkrahu me të gjitha forcat. Kurse të pa aftët janë të pa topsh. Atyre duhet që të tregojmë nga në shumë, Krizo. Kjo shpi më derin shpi, profesor. Ja, jo, të falim derin shumë. Sot është kohë e mirë edhe unë kam nevoj jetë e si pak në kantë. Si e ndjeni vetë ndani? Në mirë, të ashtu në mirë. Në mirë, ha? Shëndet, profesor. Ditë në mirë. Gjithë të mirë atë. Për zemën marë më ka bërë. Më babi! Më babi! Qikonë se si në për shkollën të është. Shkollën të është. Po që kini këto shokë e milë? Të të e për të. Më bëshë u është zhënë, Goli. Pa pinëm nga një gërë, të bëqa me të. Faleminderit.
Mirë. Ja ku zua. Misë në arë. Misë në gjithë, gjithë mirë. Kur do? Faleminderit, vetëm partizan. Lize, lize, su bëgja me të, ha? Faleminderit. Po ju e keni filluar kështu për sëri? E, është lënë hadhë dërgurisë, lënë dhe lashit. Po që keni kështu shoku e mi? Faleminderit. Si jam një mërgurisë, që kam një dobulesë, më prijë një gjurisë. Po si kur i lodhja, lodhja, shoku, lodhja. Lodhja, lodhja, insaf, ju dhe i kanë tjerë, ju dhe probleme. Ashtu është, ashtu është. Po, Adelina? Adelina? Qëfar? Nuk ndodhet në shtëpi. Ha, nuk është këthyrë akome nga punë. Malkuar tuaj, u shkërkon punëra e poste me përgjësi të i kolegë. Ashtu është, ashtu është. Be, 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 jo. Më mirë 100 herë i thjeshtë. O, ku ma gjenë, lera atoj. Flenë si qëtë, flenë si qëtë. To evidencët i sotë? Po, po, urdo. Da. Me globalin që nëgjemi mirë. Po, po, kësa radhe e mi shumë mirë. Jo, mirë, mirë. E të me zërat, si kemi punët mirë i shkolli këtej, të kalime, ndë edhe viqite. Në hapë të lashe të mëdha shumë kjo. Pas gjitha tyre kritikave që në bënë për projektin e rekonstruksionit, edhe kjo në duhet. Po shtë të thotë kolli më shokojnë ili? E po, ja. Më të bënë e gjë, kolli. Duhet lëvizur diqka. Jo, maja e lapsit bënë mrekullira. Po kjo... Kjo është me zararë, më shoku Emil? Si, si, jo nga me zararë, do të vendi qeveri. Do të apesh një qikë me zhuar sidi, e? Të zhuar një qikë. Se funda nuk është një gjëve madhe, i që ka një gjëpe dhe hidh një gjëpe dhe gjëve. Kur di është të themi shumë? Mere, hidhe, hidhe. Hidhe, hidhe. Ashtu. E vetë anë në kësaj punë, t'i kolje. Gjëve? Vrejtën t'a hoqën, kolje? Po, po. E hoqën, dhe? Hoqën. E, shumë. Gjalli është mirë. Mirë fale. O, po është mirë fare, është mirë fare. Gjë, kolje. Urdo. Mos pande se e bënd vetëm për mua, gjëve? Mos arro se je shef plani. He? Ashtu është. Tani mereti edhe nese do të marrësh në telefon mua. Ose dy gjo, e di që ke e e këtu në shpi. He? Ashtu. Hajde këzorë. Si është puna? Kam jallë të matha, shoku bujarë. Mi ka vend të dyja kemë në i këpurë të kërën që njerë. O plani më thotë o gjemë. Po pëse, vetëm ti do të apesh planin? Ha, pra ashtu i thashe dhomë.
Bile da nisa po kthejmë nga shpia ti. Por aji... Mirë, mirë. Më do mashtë në donë ti. A i do që unë të fshetë vërtetën dhe të themë në mbledhje, që fajnë e pati si kroliftë. Qëfar? Po, po. Sigurisht. A i kërkon të shkarkoj vetën e ti dhe fajnë të aje tjetër kujtë. Kështu më tha. Edhe unë butalaj e digjoja me vëmendje edhe nuk mund t'i kundërshtoj e dotë, sepse kam frikë për ti. Frikë? Po përse duhet kësh frikë? U të diu më shumë përja. Sepse unë jëmë koli. Koli i bindur, koli i urtë. Koli që këndroje nga grua e ti parë, jo më nga kryeinxhinieri. E që i mori, po dhe unë kam familje për të mbajtur. Vërtet, vërejtjen më hoqi, po më përprapë. Djallë më futin punë, po më heqë prapë. Më fundos kur të dojë. Ja pra ky jam, koli. Nuk duhet jetë kështu, koli. Ashtë se e shoku bujarë, unë nuk duroj dhëtë me. Më vinë turbë nga vetja ime. Në që ose jam i pazotin e këtë punë, me ishtë një ka kjo detyrë. Bolë, nuk duroj dhëtë. Qëkim? Kemi qenë të zënë, brëndaj. Ska ndodur gjë. Dhe Lina... ka patur punë. Do vi sonde që kam nevojt bisedoj. Pafsh. Mirë mbrëma. Sonte, revistën televizive do ta filloj me një kronik të përgatitur në kantierin detar të Durrësit. Të dashur telespektatorë, së bashku me punëtorët, projektuesit dhe montatorët e kantierit detar këtu në Durrës, po jetojmë çaste të një gëzimi të madh. Kur orëzohet me sukses të plotë mundi dhe djersa e tyre. Sinkrolifti me kapacitet të ngritës 500 tonë, i pari i këtij lloji në vendin tonë i ndërtuar me forcat e veta, po jep me sukses të plot provën e tij të parë. Ju lumshin duart shok punëtor, montator e projektues. Ky është urimi ynë sot për ata që punuan pa u lodhur e që ja rritën kësaj dite. Është me vend të dashur telespektator që të themi sot në këtë ditë të gëzuar për kolektivin e këtij kantieri, se puna e tyre i shërben rritjes dhe fuqizimit të kësaj qendre të rëndësishme të riparimit të anijeve tona. Tregon edhe njëherë atë që njerëzit tanë, duke mposhtur pengesat e vështirësit, janë në gjendje që të prodhojnë edhe të tilla makineri e pajisje të komplikuar. Është me të vërtetë një kënaqësi e veçantë tek shef punëtorët e këtij kantieri të entuziazmuar për suksesin e tyre të ri. Edhe synimet e këtij kolektivi, siç mësuam nëpërmjet bisedave me punëtor e drejtues të këtij kantieri, janë për më tej.
Mirëmëngjes. Oh, po ti sigurisht nuk e dyt. Po ja. Ti vetë jam, po. Ja kemi dalë të japim një dorë bimë shumë këtë riparimit. Ashtu? Për ato borxhet e Emilit, pra, kemi dalë të gjithë. Ato. O zanën se pas ke marrë me vete? Për rëgullon shpit. E pesa mi foli brëm televizor, treqin? E pashë, pashë. Kënë fjallë, fa, po, me mëndë. Shtë që njerë. Përten që si në rëllit të në një vidit gjithë. Janë këshu ndohë, po, bushë. Rëgullojmë anje, po, të rëgullojmë edhe vetën tonë.